të shtunë në Prive. Çka simbolizon Prive në Maqedoni? Ylber Bardhi, stomatologu që u bë aktor. Ishte, apo s'ishte në lidhje me Samantën? Skivi zbulon të vërtetën. Që po m'vjen mirë, në që u përfull shumë. A ishte sërish bleru prej Hajdutve? Gjon Karica në përgaditje të 0815. A u hivëruan Sabriu me Sinanin? Çka po ndodh me Zajmina Vasjarin, Danin e reperin Elinel? E kuptoni të shtunën në ora 19 në Prive. Emision me Liberta Spahiun.